Dinge für das Personal, dem Sotmesiusche, die Studenten und Zwischenstädte zu erschweren, Do të falenderoj për mundësinë e këtij bashkëbisedimi dhe do të quaj tim për mundësi bashkëpunimi. Për të gjitha do të falenderoj për faktin se të qenë ndërtuar dhe faktin që besuat dhe luftuat për mirin në një kohë kur shumë humbën shpresën dhe besimin, shumë tjerë heshtën nga fryka e diktaturës dhe diktatura, pushteti dhe halka e diktaturës u shtuan në gjithë ju kushtatimet, burgjet, intervimet, konfiskimet dhe dhunën për të mposhtur, por nuk mundën asnjëherë. Jo vetëm kjo histori e juaja është një histori e gjallë, por të vërtetë një histori të dhimbshme të mira familjeve të kombito, mizorisë dhe shumësisë të diktaturës komuniste, por mbi të gjitha është një thirrje shumë e fortë për gjithë secilin nga ne, për të thënë dhe shkruar historinë me të vërtetë mesazh. Ashtu si që ka qenë, për të mos e vëlluar asë njëherë, sa dhe dhimshme atë jera e. Ne kemi 25 vjetë që flasim, për ishtë për mjeku i politikë, por rralë, për të mos tënë asë pak. Nuk kemi putëm për të kuptuar dhe analizuar në tejë, për të vlerësuar kontributin e zakonshëm, që është dhënë nga këtë grupë, i mrekullueshëm i shërbisë shqiptare, pikërisht kësaj shoqërie. Po kush ishin të persekutuar dhe politikë dhe ku që janë, e sa dhe agroni, sa dhe ishtë njerë nga familjet më të arsimuar, nga familjet më të sismike, patriotike, kam qenë familje që kam përnuar të redin shqiptarë. Ata kishin kurajë të flasin dhe ata të sakrifit me fundit për lirin, të drejtën të arsirë, për shkonën private, për demokratin, për kombin e të vërë. Kur asë kusht tjerë nuk dëzojë të është asë një gjithë kundër komunitë. Ata u ekzekutuan, familjën e tyre u dënuan, u dërguan kamerët e përqëndrimit. Ata humbën jetën e tyre dhe familje se se donin të jetonin të tyre. Humbën rinin e tyre. Ata pa dëshim, për shumë nga ne janë simboli dhe sendës dhe krymëzimi njëzve të vjetë. Por a e që është në rëndësishme, është vëndi që ata kanë sot në shëtërin shqiptarë që duhet analizuar tërë nga gjithë të nga ne. Në bindjen time ata kanë qenë dhe ngjëre njerëz që kanë përcjellë fjalën e Zotit, që si qëllim kryesor ka të duash Zotin, por mbi të gjitha të duash njëri tjetrin. Është një binom i pandashëm që përcakton qenien tonë si individ dhe sidomos rrugën tonë drejt të ardhmes. Qëllimi kryesor i jetë. Vetë komunistë shqiptarë kanë qenë nga vetmit ose të rrallët që vranë njerëzit e Zotit, i persekutuan dhe i përdhunuan ata dhe kanë shkatruar shtëpitë e Zotit. Dhe kjo ndoshta krijoi një nga problemet më të mëdha që vini shqiptare për 33 vjet dhe pa dyshim një pasojë shumë të madhe në moralin dhe në ekzistencën e qenien tonë individual. Shumë pak mund kuptojnë se çfarë i bën dhe përndjerët politik që të shkonën drejt një sakrifici ekstrem. Edhe sot në këtë ditë jemi në vështirë për të analizuar. Unë besoj që në atë parë ka qenë besimi në Zot, se pikërisht Zoti kishte falur atyre lirinë dhe jetën, dhe ata nuk mund t'ja falin kërkuj, asë një partije politike dhe asë një qeverie. Liria ishte forca në cilën ata besonin se mund tërtoj luftoria familjare dhe shëtërore, dashuria për familjen dhe kombin e tyres në kombë europian. I teksova këto për disa arsye. Së pari se ka shumë të rinjë që janë dhe sot këtu në salë dhe janë thirrur jo pa qëllim, të cilët nuk e njohin të pjesë të sakrificës dhe dhimbjes shqiptarë, sepse historia shqiptare nuk shkruhet për fatin e keq asnjëherë me të vërtetën e saj, por manipulohet për interesa dhe qëllime meskine politike. Së dyti, pushteti i sotëm i Partisë Socialiste dhe LSI-së është dukshëm një revansh përditshëm për të rikthyer në forma nga më të ndryshme glorifikimin e historisë komunizmi, e cila është një fyrë jashtëzakonisht e madhe për të gjithë shqiptarët. Në emër të muzeve të mbërhojës, bunkerve e piramidave,
Deborimeve të kriminelve dhe persekutorve të regjimit komunist, si që ishte rasti i fundit për persekutorët e atë dhe plumit, simboleve komuniste, fotografive diktatorit kratë qeveritare, deklarimeve se jemi krenar për prearën dhe punën e bërë nga komunistët e tyre, kërkohet sot të imponohet shoqërisë shqiptare dhe të vendosin të gjithë shqiptarët në nështrim dhe kontrol, me mënyra sot më të sofistikuar. Ndërsa Bunkeri ndërtohet mes Tiranës si vepër historisë diktaturës, asnjë nuk kujtohet për Burelin, për Spaçin, Shtyllasin, Grabjalin e shumë e shumë vende të tjera. Burgje kanë për qëndimin të cilat dhënë dhe jashtëmonë e tyre janë dëshmitare të mira tragedive të jetëve të humbura dhe probleme që janë shkaktuar nga komunizmi. Së treti, është edhe për t'i adresuar një pyetje vetes time dhe njëkohësisht kolegëve të mi, të djatës shqiptarë. A kemi ne realisht vlerësuar dhe mbështetur, integruar politikisht dhe institucionalisht sa duhet për ndjekurit si Shtylla, kur i zonës si qytetar groni e zdjatë, që e deshën i rinë dhe u sakrifikuan atë kohë kur më shumë, kur shumë se kishin asë kurajëm, t'i shifnë në sy e jo për t'i përshlesin. A kemi pranuar ne se liria viteve 1990, pa dyshim nërë me vizën studentore, por kishe një rënjë shumë herë më të te, e kishe zanatilën pikrisht e sakrifica e këtyre patriotëve të ndershëm, dhe kuptimi që ata kishin për lirin, i cili ishte shumë herë me i tel, se sa interese për qenë pjesë e pushtetit. Pra ndaj, me fisnikri për libët politik, asë njerë nuk usullën drejt pushtetit, por uajtën fisnikrin e tyre për treguar që liria është e gjithë qytetarë dhe si pa të takon me dhemi grupit sartuar. Apo ndoshta një pjesë e madhe jona, i pa ata thjesht si një numër, do njerë si problem edhe shqetësim, që vinte nga mungesa e oportunizmit, anti-oportunizmi në tyre, me të keqen dhe të padrejtë, dhe menos e padashje, i pam si periferie politikës, apo ndo njerë me arrogancën tonë gjykuam se ata kishin të dyrimin për të nga mështetur, ne, të quajturit djatë, sepse dhe kur organizoheshin për të vitur zërin, ne nuk ishim vesh për t'i gjuar si shduhi. Së katërti, qëfar duhet bëjmë sot për të korrigjuar sa do pak të realitet? Për balë për buzit dhe hipokrizis për shtetit Ramës dhe të Metës, e cila nuk synon vetëm kontrolin ideologik, por dhe financiar, dhe politik që gjithi shqiptar, tenton të shkatroj në thejt të djatën atë që është e rëndësishme lirin tonë, duke u përpjekur në afroj si të vetëme në alternativë, sot, pazari politik, e cili do t'ishte fundi i qëllimit tuaj për besoj dhe i djatës. Së testi, pa dyshim si të rrisim ndërgjegjen tonë kontare, se një kom ka nevoj për ndërgjegje kontare, ka nevoj për të vërtetë, ka nevoj për historinë e vetë, se nuk mund një aftohen me tjesht me faktin se po bëjmë një konversim financiar të të përndjekur e politik, sepse jeta e tyre dhe vojtje nuk kompensohen do të asë njerë, por duhet fillojmë së pari dhe temi me zëtë lartë, të vërtetën dhe shqiptarë lexojnë dhe të mësojnë se kush është historia e tyre. Për fëmijë tanë sot, për të vërtetën tonë, por dhe për të vërtetën e brezave tash. Atë zërë plumi thoshtë e rëno për me treguë si një thirrje për gjithë ne, për të vepruar dhe për të vendosur në ratë partë të drejtën e Zotit. Se i rinë dhe jetën si afale dhe nuk mund nga i kontrolojt kush, sepse nga i ka thënë vetëm a i. Zoti si mundësi për të ndërtuar të artëmen tonë familjare, shëqërore, shqiptare dhe kontare. Ne duhet pranojmë se kur nuk kemi bërë dhe kur nuk do të bëjmë do të mjaftushëm për të gjithju, për ata që luftuan komunizmin, sakrifikuan jetë e tyre dhe familje në emër lirisë, sepse jeni ju, të cilën e i devirojmë pa fundësisht dhe për të arsye nuk mund t'i lëmë. Marrëdhënie tona, fatin tonë tuaj, robër të manipulimit politik apo mos përfitjes. Ne nuk jemi në gjendje t'i kthejmë shqiptarët persekutuar politikisht atë që humbën, lirinë dhe vite kaluara në burg, lirinë e tyre. Ne nuk jemi në gjendje t'i bëjmë ata të harrojnë dot rrinjë dhe shkaktuara nga ferri komunist. Por ne duhet gjithë mënyra që ata, ju, vitë tuaj, t'jenë përfaqësuar në nivellet më të larta të vendimarrjes politike, institucione shtetërore, dhe me dashuri dhe angazhim të garantojmë mundësi për të jetuar normalisht të gjithë si shqiptarë në paqe.
Se pare ne tot de noi, dictatorii ne rogeam, încetuim parlamente și tale, instituționă și tale. Nu că și-a smășumă să-mi fac cu documentar să ne pieză pe holocaustul și tale. E genocidit ușturi, vi și tale în deșe. Aici ce inițiator, inspirus, administrator, zbatu sistemul mă tăie comunist în Europa, în Iugli Nord. Păr turbine istorici de politică, păr părinesi în ton, aici sot ești acum mai eroi popule, de tu zi însă artifiță juridică să simt un vebro. Curcai un net politic, nu ca asta ne artifiță juridică, ci mult pe noi, mari în gândimi drept, de părțactimile drept istorici. Ne duhet vendosim, kontrollojmë dhe heqim dekorale për gjithë persekutorët e komunizmit. Dhe këto nuk mund bëhen në momente iniciativës voluntariste, por me një analist per të gjithë proceseve, sidomos të këtyre 25 vite. Po ju tërgoj një episod nga jeta ime. Enrico Veizi ka që një inxhinier shumë i talentuar, ishtë në drejtori institutit naftës, e cili u përgos si sabotator me një grup tjerë inxhinierësh, për faktin sepse nuk realizoj do të planin që i vendosi partia. Ishte jo një inxhinier, por ishte edhe një artist. U burgos, u dhunua dhe u dëgjërua të ndaj nga familje ti. U bërë në hapat e mija të partë, vitet 91, në fillimet e mija politike, një nga miqtë më të mirë, së bashkë me kryetarin e shoqatës për mirë politik të fjerit Gjemi Marrota. Dhe, në fillimet e mija politike, pa dyshim ka pas kënajsi nga më të nga që t'jem prak të tjerë grupi njerëzish. Një pjesë e t'yre jam dhe këtu në salë, shikoj Haxhiun edhe mi të tjerë, të cilë i kam parë dhe të lërsuar me respektin më të matë. Ndërtuam, për herë të parë, vetë me parë turisë në fje në vitë 1991, edhe pse patëm shumë kundështarë, brënda nesh dhe jashtë nesh, së bashku me Haxhiun, Gjevin Mavrovën, Ceno Caushin e shumë të tjerë në fje. Për të reguar në atëko në vitë 1991, nuk pajtoheshim me kompromise cilat në në dëmë që të vishë qëtarë. Enrico nuk jeton më, a i vdi shpejt nga i smundi rëndë. A i se njëri me zëmër të manë. Një ditë e këpëshëtisim të dy, na u afrua një prokurore dhe ndaloj të kërpyë të rgjitë mirësjelje. Zoti Veizi a më bani më. Enrico i përgjit që se jo. A dhe prokurore i tha, unë kam qene tu si juaj, po më falta të kërkoj të bjesta sepse qdo që e kam bërë i detyruar nga sistemi asaj kohë. Enrico ishe shumë fisnik. Ju përgjit që unë ju kam falur të gjithë juve, për gjithë ato që ka keni bërë ka shime e dhe familje s'pinë. Dhe gjukimin ja kam rëndë në dorë të rëndisë, por të kërkoj të lidhët një favor. Mos më dilë më përbarë, sepse më këthem në buajt dhe mija të birucës dhe dhimjeve të familje s'pinë. Në atë ko, shumë prokuror, persekutor dhe etues, në nëpresunin të shime politike të asaj kohë, të gjithë të dhe shëllivisht shqiptarë, ja vinin fajnë sistemi, duke përpikur të përgjisonin atë përgjësi që ishte dhe shumë individual. Për fatin e keqë, ky grup sot ka marrë një angazhim tjetër për qenë përsëri në revanshin e vetë, si pjesë e qeverisës dhe administratës, dhe janë pjesë frymëzuse dhe primëve të sotme për ta glorifikuar të kaluarën komunistë. Ndërsa Enrico, Azef Plumbi, Osman Kazazi, shumë e shumë tjerë, nuk jetojnë më, shumë të tjerë, për ndjekur politikë, vazhdojnë të jetojnë kushte të mirushme, do njerë të shpërfilur, apo duke u parë me përbuzi. Pisnikëria dhe korektesa e të përndjekur politikë, për fatin e keqë, ka një pjesë e parë syshme u konsiderua si dopsi. Dhe i sigurimi filloj të përfliste jetë në tyre në mirë qëllimshme, da shumic për t'i përqarë me zvetët. Edo njerë, edhe mundi realizon dhe diçka. Ne duhet bëjmë publike të gjithë dokumentat që dëshmojnë krimet e regjimit komunist, që është detyra jonë, duke përfshirë të gjitha faktet, fotografi, arkiva, të kryuara në institucionet për ndjekjes të bindjes politike, sigurimit shtetit, prokurorisë, gjykatat, komitet, deportimeve, internimeve, duhet të rihapin dosjet e ishbashkëpunëtorëve të sigurimit shtetit,
për gjithë politikanë, drejtësuesit institucione kushtetuese, atyre të sistemit drejtësisë, administratës publike, qendrore lokale, si dhe media kombëtare, audiovizuale apo të shkruar. Ligji dosjeve i miratuar para pak kohësh në parlament, nga marrëveshja Rama dhe Meta, nuk do të zbardhë, nuk kërkon të zbardhë për tjetër ndër përgjegjësit asaj që ka ndodhur. Por më keq, tenton t'i fshehë ato, të vendosë sidomos për çarin ndërmjet përndjekurve politik dhe të përjetësojnë pushtet përsekutorët e diktaturës. Duhet patjetër, dhe kjo është detyra jonë si e djatë, por sidomos e zërit tuaj në këtë angazhim, që të kemi strategji kombëtare për të eliminuar pasojat e totalitarizmit në gjysmë shekullin Shqipëri, dhe detyrojmë institucionet publike për të përmbushur të gjitha detyrimet ligjore që ato kanë, në raport me statusin e përndjekurve politik, për të mundësuar integrimin, arsimimin, punësimin dhe strehimin, kompensimin i kohë sa më të shpejt dhe përcaktimin e fondit, pa diskutueshëm për jetën e personave të zhdukur dhe të vrarë me apo pa gjyq për arsye politike. Sot ne jemi mbledhur këtu, por unë duhet të kujtoj që në fillim viteve 90, qeverisja asaj kohe, qeveria demokratike, pati iniciativë pozitive që për fatin e keq u lan mes, për zbulimin e eshtrave të gjithë të pushkatuarve nga sistemi komunist. Ishi një histori të dhimbshme, por nga ana tjetër ishin familjar që të paktën donin të kishin pranë tyre eshtrat e familjarëve të tyre, që dini se ku t'i vajtonin dhe dini si t'i respektonin. Është një situatë e cila duhet na bëj akoma përgjegjës për të kuptuar pse u la, por për më tepër se ç'u duhet të bëj më tepër. Lehtësimi i dhimbjes qoftë të një familje, qoftë të individi, është shumë e rëndësishme, shumë më tepër rëndësishme se çdo politikë dogmatike sot në politikën shqiptare. Duhet të organizojmë patjetër një fushatë kombëtare për të rritur ndërgjegjësimin në lidhje me krimet e kryera në emër të ideologjisë komuniste. Përfshirë dhe rishikimin e tekseve shkollore. Ne dalim shumë në përbot, flasim për politikën shqiptare, flasim për Shqipërinë, por asë njëherë nuk kemi organizuar për treguar vërtet e dhimshme të asaj që pamë. Edhe jashtë kufive të Shqipërisë, ka sot në Parlamentin Evropian, në Bruxelles, ka sot në Kongresin Amerikan njerëz që kanë luftuar me bindje kundër diktaturës dhe sistemeve komuniste. Një pjesë e shumë mëndër janë sot pjesë e Bashkimit Evropian. Një pjesë e luftarëve të asaj kohe kundër komunizmit janë sot përfaqësues dhe zërat fuqishëm, të cilët ne do t'i bëjmë pjesë të aleancës sonë për ndërgjegjësuar, jo vetëm shoqërinë shqiptare, por dhe më tej, dhe më gjerë se kaq, pikërisht atë që ka ndodhur në vendin tonë. Ne, si Republikanë, jemi të gatshëm, por së bashku me kolegët e Partisë Demokratike, duhet të marrin të gjitha iniciativa ligjore në mështetit kërkesë shëqatëve për njërë politikë. Dhe do t'i lutesha një gjithë. Kuptojmë që ne nuk i dim të gjitha dhe asë nuk mund i bëjmë do të betëm të gjitha. Do ishte mirë që ndërtoj një strukturë permanente të përfajsuzve për njërë politikë me të djatën Partinë Republikane, Partinë Demokratike. Ne nuk duham t'i bëjmë gje kujtë, asë nuk duham t'i zëmëndin kujtë, por tu kemi për të shprehur rrullnetin që të përcjellim në mundësinë tonë si deputet nisma ligjore në kuvendin e Shqipërisë të shërbejtë të qëllimeve që janë dhe qëllime tuaj. Ne duhet të organizojmë sidomos me akademik, historian dhe ekspert pavaru për të intensifikuar kërkime dhe identifikuar realisht historinë tonë dhe për të rishkruar për historitë Shqipërisë, jo si histori të politikës dhe interesave politike, por si histori të shqiptarëve. Ne duhet propozojmë strategji kombëtare për të eliminuar pasojat e gjysmë shekullit. Zbatojmë atë rezolutë të vitit 2006 kuvendit Shqipërisë, e cila nuk u votua nga Partia Socialiste. Të kërkojmë nëpërmjet bashkëpunimit permanent me përndjekurit të gjitha institucionet qeveritare që të përmbushin detyrimet ligjore. Ne së bashku përndjekurit politik duhet të ndërmarrim nisma ligjore në parlament në mbështetje të kërkesave tuaja. Partia Republikane e konsideron si shumë të rëndësishme për ekzistencën e djathtës dhe forcave politike të djathta. Partisë Republikane, Partisë Demokratike, Ballit Kombëtar, Legalitetit, mbështetjen e këtyre iniciativave dhe marrëdhënien me ju. Ndërtimin e konferencës kombëtare me pjesëmarrjen e akademikëve dhe historianëve në mënyrë që këto krime të bëjnë pjesë e njohjes dhe të vërtetës së shoqërisë shqiptare. Këto janë disa nga reflektimet tona bashkë me agronë dhe kolegët e tjerë të Partisë Republikane. E thashë njerë nuk duham t'i bëjmë gje kujtë,
as një individi, as Partisë Demokratike, por duam që të bëhemi sa të pak partner me ju për të ndërtuar atë çka është e rëndësishme të ardhmen tonë përbashkë, bazuar në lirinë dhe sidomos e një historie të vërtetë. Ka disa që thonë se koha ka ndryshuar shumë këto 25 vite dhe përndjekurit politik janë dhe të majt dhe të djatë. Sepse ata i gjykojnë përndjekurit politik si pas sjelljes tyre, që gdhihen të djatë dhe përfundojnë të majt, duke u varur në palin pas ushkurve të pushtetit. Të përndjekurit politik janë dhe do t'jenë shtylla vertebrore të djatës, liria për të cilën ata sakrifikuan jetën rininë e tyre, është nocioni bazë i filozofisë dhe ideologjisë politike së djatës. Besimi se drejtat tona, si liria, jeta dhe ndërtimi i lumturisë, nuk na janë dhënë asnjë nga Tirana, nga asnjë politikan, nga asnjë qeveri, por na janë dhënë nga Zoti si drejtat tona dhe ne jemi barabartë vetëm përballë Zotit, duhet të jetë motivi ynë për të ecur akoma më parë. Me lejoni ta mbyll fjalën time duke sjellë në mendjen tuaj se si diktatura, por edhe tirania e mazhorancës kanë shumë të përbashkët. Ato kërkojnë kontrolin e shoqërisë nëpërmjet frikës, varfërisë, kontrolli politik dhe nëpërmjet monopoleve ekonomike dhe korrupsionit, dhe sidomos nëpërmjet dëmtimit dhe eksodeve masive të largimit të pjesës më aktive të shoqërisë shqiptare. Ne duhet të përballemi këtë realitet, por kjo kërkon që ne të bindim shqiptarët se ne si djatë nuk kemi këtu pjesë për luftuar për pushtetin, por jemi për ndërtuar shtetin, shtetin e së drejtës, dhe për këtë duhet jemi të vërtet në ratë parë me veten tonë, duke pranuar dhe reflektuar raportet tona me të përndjekurit politik, me pronarët, me rinin, biznesin, ne duhet përcaktojmë qartë si filozofitë tonë politike, e cila duhet bazohet patjetër tek liria dhe individi dhe jo kontrolli i pushtetit. Të gjithë shqiptarët, por veçanërisht brezi i ri, duhet të jenë forcën personale dhe vullnetin për të thyer të cikël manipulimit të smajtës shqiptare, të krimit, korrupsionit, varfërisë, dhunës, largimit masiv të shqiptarëve. Nëse nuk veprojmë sot, nesër do të përballemi me fatkeqësi ekonomike dhe shoqërore shumë më të mëdha, shumë më të vështira për të përballur, duke vështirësuar kështu rrugën për garantimin e lirisë dhe prosperitetit e gjithë secilit nga ne. Ju falenderoj edhe njëherë dhe kam të ajsteve qanë që amë të përëndetë.